Në qoftë se do bëni një dallim midis qeverisë së Nano dhe qeverisë Maiko, cili do të ishte ky dallim? Dallimi do të ishte pikërisht që qeveria Majko përpiqet të rimarrë një dialog me opozitën dhe njëkohësisht të përballoj me një lloj ndjenje të lartë si problemet që shqetësojnë aktualisht vendin. Ti lëm të punojnë për një kohë më të gjatë dhe pasaj të mund të gjykojmë se di kasere të ndryshme si kanë kryer veprimtarinë e tyre. Janë 100 ditë në drejtimin e duhur, natyrisht janë ende pak për të ndodhur çuditëra, por mendoj që janë korrigjuar disa gabime të qeverisë më pashme, veçanërisht në luftën kundër korrupsionit, kundër kontrabandës, që përbën një nga motivet kryesore të kësaj qeverisje. Unë do përcaktoja 4 ose 5 kolona kryesore në cila duhet punoj tani qeverisja. Së pari, për forcimin e rendit, një mbështetje më gjerë e forcave të policisë. Së dyti, në fiksimi statusit të pronës, duhet krijuar një institucion i veçantë shtetëror, ndoshta në rang ministrie, për të zgjidhur statusin e pronës, qoftë për të kompensuar pronarët e vjetër, për të siguruar pronë e re, për të garantuar pronë publike e cila është në shkatërim të plotë, edhe për të hapur perspektivën e investimeve. Një drejtim i tretë do të ishte privatizimi, i cili duhet marrë ritmet e nevojshme, edhe për krahje biznesit shqiptar, duke gjetur burime kreditime. Një drejtim tjetër është pastrimi i drejtësisë dhe përcaktimi i kuadrit ligjor për një drejtësi të pavarur edhe kompetente. Unë jam shprehur kundër ndryshimeve të cilët mund të shkaktonin troditje strukturore dhe me kohë pastaj takon kryeministit të përcaktoj ku i pikon çatia. Unë nuk shoh të jetë bërë në një përparim gjatë qeverisjes së Majkos, të paktën në ato drejtime që janë më të dhimbshme për popullin shqiptar, për rendin, por edhe në drejtim të zhvillimit ekonomik. Dhe shpresoj se me bërjen e kushtetutës, qeveria do të vijej të forcon të institucionet, të bënd të ligjet që do të përputhnin administrimin e vendit me atë që ka kërkon kushtetuta. Thënë, mund të ketë në një përmirësim shumë të ngadalshëm, por asgjë të dukshme që të bindi njerëzit se kjo qeveri po drejton me energjinë e duhur dhe është vënë seriozisht të përballoj problemet. Kjo është shqetësuese. Dhe qofse nisemi me mendimin që është një qeveri e re, kjo është e vërtet, por kemi parasysh edhe faktin që nuk kemi shumë kohë. Nuk mund të themi se le të mbetet kjo qeveri në provë për 2 vjetët që vinë që në vjenë, se çështjet që presin zgjidhje janë shumë të ngutshme.